Ka një fjalë në jetën e Krishterë që është vërtet e mahnitshme dhe kjo është fjala hir. Ne jemi të shpëtuar, ne jemi të falur, ne jemi të ndryshuar, ne jemi bërë të lirë me anë të fuqisë së hirit të Perëndis. Kur ne vim në njohjen e Perëndis, nuk është për shkak të gjërave që ne kemi bërë, por është për shkak të asaj që Jezusi bëri. Dhe Perëndia na deshin, jo nga që ne e meritojmë këtë, por për shkak të hirit, është mirësia e Perëndis, favori që ai tregon kundrejt nesh. Madje edhe atëherë, kur ne nuk e meritojmë. Më kujtohet kur isha në një vend tjetër shumë vite më parë, edhe unë isha duke udhëtuar për në një fshat, edhe vurare se njerëzit ishin duke ecur, dua të them mira njerëz ishin duke ecur në atë rrugë. Edhe un pyeta mikun tim, un thash, pse janë duke ecur këta njerëz? Edhe un kurr nuk do ta harroj atë që ai më tha. Ai tha, "O, ata mendojnë se sa më gjatë të ecin, ata po shkojnë në një vend adhurimi dhe sa më gjatë të ecin, ata mendojnë se aq më e mirë do të jetë marrëdhënia e tyre me Perëndin." Edhe un mendova, "E di, ju mund të ecni rreth e përqark botës, por përsëri do të keni probleme me mëkatin. Dhe mëkati është ai që na ndan ne nga Perëndia. Dhe vetëm përmes hirit të Perëndis ne mund të jemi të falur. Dhe gjithçka që ne kemi, gjithçka që jemi, gjithçka që mund të jemi ndonjëherë, është për shkak të asaj që Jezusi bëri." Vetëm për shkak të hirit të Perëndis ne mund të jemi të falur. Ka një histori të mrekullueshme në Bibël rreth Davidit, edhe kur Sauli edhe Jonathani kishin vdekur, Davidi bëri një pyetje. Ai tha, "A ka ndonjë në shtëpinë e Saulit ndaj të cilit unë të tregoj mirësi?" Edhe ati i than për një burr që e kishte emrin Mefibosheth. Tani Mefiboshethi ishte biri i Jonathanit edhe ai ishte i paralizuar dhe kështu Davidi shkoi ta gjente atë dhe Davidi e trajtoi atë si të ishte mbret. Ai e mori në tryezën e tij dhe tregoi shumë mirësi ndaj tij. Dhe Mefiboshethi ishte i friksuar kur dëgjoi se Davidi ishte duke ardhur dhe ai tha, "Çfarë do të më bëj ai? Unë jam një njeri i vdekur." Ai ishte i friksuar për vdekje sepse ai e dinte se pushteti ishte në duart e Davidit. Por Davidi tregoi shumë mirësi kundrejt tij, dhe a e dini pse? Sepse Davidi kishte bërë një beslidhje me Jonathanin, atin e tij. Edhe ai kishte thënë atij, "Gjithçka që un kam është e jotja." Dhe Jonathani i tha, "Gjithçka që un kam është e jotja." Dhe ata të dy hynë në këtë që unë e quaj beslidhjen e hirit. Edhe pikërisht nga kjo beslidhje, pra si pasojë kësaj beslidhjeje, Davidi tregoi hir kundrejt Mefiboshethit. Dhe Mefiboshethi u ul në tryezën e mbretit. Jo për shkak se ai e meritonte këtë, jo për shkak të asaj që ai kishte bërë, por për shkak të hirit që ishte treguar kundrejt tij. Edhe ju dhe unë kemi privilegjin e mrekullueshëm, dua të them se kjo është një tablo e mahnitshme e hirit të Perëndis. Ju dhe unë kemi privilegjin të ulemi në tryezën e mbretit të mbretërve dhe Zotit të zotërve dhe të njohjes së tij dhe të miqësisë me të, jo për shkak të ndonjë gjëje që ne kemi bërë, por për shkak të beslidhjes që ai bëri kur ai vdiq në kryq për të marrë ndëshkimin për mëkatet tona. Oh, hiri i Perëndis është kaq i mrekullueshëm.